Teuta Basket u rikonfirmoi edhe një herë se është ekipi përfaqësues i qytetarisë durrsake duke u shpallur kampion në çdo kategori. Fituese e Kupës së Republikës, kampione e kampionatit kombëtar të Superligës dhe së fundmi kampione për kategoritë të rinve U18 dhe U16. Djemtë e detit kanë kapërcyer me sukses çdo vështirësi duke rëmbyer një nga një trofet e kampionatit kombëtar. Deshi emocionuese dhe rivalizuese që kanë nxjerrë në pa vlerat e basketbollit durrsak, duke e kaluar stafetën te të rinjtë e Teuta Basket, që në shembullin e kampionëve treguan se janë më të mirët. Teuta Basket riktheu spektaklin dhe tifozërin durrsake që ndonse në kushte të vështira, mbështeti në çdo hap ekipin e zemrës. Ekipi përfaqësues i qytetarisë durrsake Teuta Basket jo vetëm duri në pa vlerat e basketbollit, por riktheu basketbollin durrsak në majë, duke treguar se me vullnet, dëshirë për të fituar, profesionalizëm, drejtimin e duhur, mund të fitosh çdo sfidë.